Gjithçka. Çka? Kom punu shumë në. Kom punu në shumë me nxirr dinarin me dorë. Qa ke punu? Me pare punojsha e dija si si. Qja që nisha ja marojsha diçka me gjylpon. Me gjylpon, a? Me pas paret e mija. E çka marojsha? Kusha për para qenë kom edin. Po. E shitsha tani. Edhe qysh çka i ke? Ty be mirë, pa pare s'jetsha kurrë. Pa pare s'jetsha kurrë, veç plake kurrë s'mi ka marrë. A. E punoj ke, kish rrogën e vetë. E në shkollë, a ke shku? Ju. Pse? Pse na ka rritë nona jetima, e kena pas pak larg. E në Trepçë atje më shku. Si na shku e që. Unë e jo, e vllau po. Na ka rritë nona jetima, qike djalë. Qështu jeta? Edhe kallzom, pse s'i lejshin qikat me shku në shkollë? Pse s'i kanë lanë këtë vend? Vallahi s'e di. O të qenë. O të qenë. Për evlat vetë gjithkush. Po. Po ndodh në sana diçka, o të qenë. Do janë shkollu, do. Ko të mas me qenë bo mësuse, janë bo mjekë, janë bo, po, po. Po, e ti qa ke dash me punu? Kurgjo hiç, në shkollë s'jam shkua. Po. Qështu ka shpia, kom punu, qa duhet. A të ka mejtë peng që s'ke mujtë me vazhdu shkollën? Jo. Jo, s'më ka mejtë hiç. A. Vëllë kena gole shpëtun. E çka bëjshe ti kur je konë e re? A i bëjshe punë të shpisë, qa ke bo? Po qysh s'i bëjsha? I bëjsha punë të shpisë, gatujsha. Ardhshin fëmija pe shkollë, nona, ka bukë, ka djali jam. Kush o te dera, një shok, bire kom. Edhe ka maskuve peshat, shokin përrin me djalë. Po. Tha nona pe nxeh, thash ju vëlla. Tha, tha e djali, tha bukën tonë s'ta harroj kurrë për jetë. E shok i djalit. Po. Jam sill mirë, jam munu, më sill mirë, po tonve s'u pilqen. A qështu? Po. Qështu? E çka man men prej kohës të luftës? Kurgjo s'maj men. Jam munu boll më pështu gjenë, vetë jam dalë në Gjermani. Që sa kohë? Kom qitë do rini, do të kunatit e do akrabat, do të tri. Po. Kom marrë me veti, kom qitë, ishallah të zytim gjinës se vopë. I kom kalu pej lufte. Po type. Çfarë kushtesh, çfarë kushtesh i keni pas në atëherë në atë kohë? Ja, kushtet e mira i kena pas, plaki m'ka punue, dhe vetë si po të kallzoj kurrë pa pare s'jam met në jetë. Mirë i kena pas kushtet boll, fëmija na largun, që më bo? Ishallah një mirë për ta. Çfarë jete ish jashtë? Po si qëto, qysh janë sjell gjinja dhe atje, prish krejt Gjermania, sa qysh u konë? Jo, pasha Zotin. Gjermani ka bo mirë shumë. E këtu qysh doket jeta në Kosovë? Mirë. Veni yt i mirë është boll. Qështu, qa më bo? Kallzom, sa vjet i ke pas kur je martu? I kam pas 16. 16 vjet. E gjete vetë, a me mësit? Jo, me mësit. Kush ke mësiti? Një kusheri. Një kusheri qiti aty. Edhe tani plaki hini në punë. Se si shkon punë kur je martu. Po. Hini në punë, Trepçë që aty punojke ka pak. O thy kriza, o thy. Mirë, mirë është shku puna. Edhe qysh e pritet ti që po dojnë me të mësit nuk ka që e re 16 vjetë? Po kush di kë që po bojnë? Atëherë si në përzjeri një ajec. A ma mirë me gjetë vetë a me mësit? Nuk e di. Nashta din ma mirë t'ritë. Nuk e di. Keq s'kom hi. Qa menon ti? Familje mirë u konë. Mirë e kom çue, shumë. Fëmija më rritën, i ndalë vëllajën, s'ke bëllë. Me mallë tyne. A e ke pa ma përpara, a veç deri në ditë darsmës? Ata? Jo, kurrë s'i kom pa. Kurrë. Jo, valla, një kushëri u bo sebep. Më qiti qatë, në kojshit vetë. Po. Edhe burrën pa punë e kom pas. I ri edhe ai i shkreti. Po. I ri. Sa vjet i ka pas? Kohës teme qështu. Të dy tri. Të dy tri, a? Të dy. Nëse të kishin vetë atë kohë mu martu, kaq e re, a kishe pranu? Përpara s'jenë përzie. Rinia me, me familjet vetë, s'jenë përzie. Po. Jo. Veç qysh kanë dasht prindt. Qysh kanë dasht. Se jo s'jenë përzie, jo, valla. Qysh të ka thonë, mm. qashtu s'ke pas çare. Qysh kenë ato ditë e para të martesës për ty? Trapisko. Pse? Lodhë shumë, valla. Sa mirë, jo. A ke ditë me gatu? Qysh jo. Kush të ka mësu? Nona. Nona. Ardhke djali te dera me shoqni. Nona ma dhe bukë nxehtë, peshkulle, e kishin një pushim të gatë. Po. Kush o te dera, djali jem, një shok, që edhe ati. Kur e pashë që tash e kom po atë fakt djali. Po më thot djali, unë gjë nënë, unë gjë. Ku unë gjë bërë para kafës, që mund që korë. A pe nxeh këtë djalë, thash jo. Jo, tha, unë e po të nxeh ty, tha, dhe bukën të mos ta harroj kurrë. Ai djali. E tash ka ndryshu me ka krejt. Çka ka ndryshu tash? Gjithçka. Gjithçka ka ndryshu. Pak një farë tahmaçarllok, një farë. E pse u ardhë që kjo kohë? Pa s'ko me zemër, rrugët e vogla. Dikush ko kallabllak, dikush s'ko, qështu.